Botuesi i prestigjozi i guidave turistike Fodors ka klasifikuar Porto Palermo në kryet e listës së 15 destinacioneve të pazbuluara të Europës. Fodors shkruan se Porto Palermo ndodhet e futur mes kodrave të gjelbëruara në jug të Himarës. Ky fshat shqiptar nuk ta tërheq shumë vëmendjen, por ka një kështjellë të shekullit të 18 me një pamje të mrekullueshme nga deti. Vizitorët mund të eksplorojnë bazat e saj të ruajtura mjaft të mirë dhe të shohin peizazhin piktoresk të bregdetit, shkruan Matei Fodors. Në vend të dytë është klasifikuar Santagne në Francë. Rrugët e ngushta me gur, vend kalimet e arkuara dhe pamjet e mrekullueshme e bëjnë këtë vend mjaft interesant për t'u vizituar, shkruan Fodors. Në vend të tretë është vendosur qyteti Kombra në Portugali, ku sipas Fodors ka mjaft vende me rëndësi të veçantë historike. Ndërsa në vend të katërt është klasifikuar Kotorri i Malit të Zi, i cili karakterizohet nga peizazhe të bukura natyrore. Sipas Fodors, vizitorët mund të gjejnë në këtë vend, përveç të tjerash, edhe ndërtesa që datojnë që në kohët mesjetare.